Jemi rikthyer sërish në transmetim nga New Yorku. Jam duke i folur nga një restorant shqiptar, 100% shqiptar, Duomo 51, i cili ndodhet fare pranë Rockefeller Center në të majtën tim ose në djathtë ekranit duhet jetë dhe katedrales kryesore të New Yorkut në sfond. Jemi duke studuar për zgjedhjet amerikane, pritej që të kishte një gard fort, por duket se Trump e ka fituar garën në të gjitha fushat, në të gjitha betejat. Rikthehemi tani tek pjesa kryesore e diskutimit. Ajo se çfarë do të sjellë fitoria e Trump për Shqipërinë dhe Kosovën dhe çfarë mund ndryshojë. Ndërkohë që në pjesën e tretë të emisionit do të kemi material të shkurtër përgatitur nga ekspertja Elida Marvadaj për historikun e Trump, një profil të njërit prej personazheve më të çuditshëm të Shtetit Bashkuar të Amerikës, një biznesmeni kontrovers, një politikan i poq kontrovers, një njeriu i cili, si që thonë në Amerikë, ka bërë gjithçka ka dashur në jetë. Bilesë edhe nga ato gjërat që patoni do të çuditej shumë. Ka bërë gjithçka ka dashur në jetë dhe prapë ka arritur të votohet në një Amerikë, në një Amerikë shumë puritane. Patoni, më the që Donald Trump ka njohje personale, familjare me biznesmen ose njerëz biznesmen shqiptar ka njohje me familjar Donald Trump. Për kë bëhet fjalë? Më duhet që janë tre biznesmen të cilët e kanë një afërsi, të cilët e kanë ndërtuar prej kosh. E para pash Bergjet Pacollin vjen në Palm Beach, që ishte në vendin ku Trumpi po priste rrugë. Me djalin, me vandrin e Trumpit me vajzën e tij, e cila ka qenë edhe në Kosovë dhe Shqipëri. Me Tiffany, me vajzën e dytë. Me Tiffany, vajzën e dytë, e cila ka dhe një... Ka qenë në Kosovë, në Shpitë Pacollit? Po. Tiffany? Po. Ashtu, o? Po edhe? Dhe ka... Ajo ka edhe një dhëndri i zotit Trump, ka babën shumë të pasur libanez dhe ka një marrëdhënie shumë të mirë, po them Bergjet Pacolli dhe me afërsi. Pastaj është një grup i gazetarëve, duke përfshirë edhe Beratin, që ka një lidhje jashtë familjes Pacolli me zotin Grenell, që e kanë ruajtur për shkak të asaj të historisë me Kosovë. Pastaj është Shefqet Kastrati, cili ka gjithashtu... Edhe i duke që ka raporte personale me familjen e Trump. Me familjen e Trump, në disa nivele, bile a i ka edhe me Ivankën edhe Gjeradin, po edhe me Tiffany. Dhe këto e lidhe. Dhe gjithashtu me Tiffany ka edhe devolli, shkërcim devolli, dhe ka me njërin prej njerëzve kryesor ti, se tashtë nuk më kujtohet këtë emri, që kanë afërsi të jashtëzakonshme dhe bile kanë qenë edhe në dasmën e tyre. Pra the Pacolli, Kastrati dhe Devolli. Mirë, kjo nuk do të thotë asgjë politik. Politikisht, do të thonë se kjo është padyshim. Por megjithatë është një derë e hapur se spaku për vështërsi, por ajo që na duhet Trumpi më shumë ditë në këtë kohë, premtimi i tij se çfarë do të bëj me prokurorinë e cila është amerikane në gjykatë. Para se të shkojë te kjo, se kjo është kryesore e Berat. Grenelli kishte shpresa për sekretar shteti. Ne shumë tha që nuk ka asnjë, zero shpresë për arsye të hetimit që i ka hapur Kongresi për çështjen e ndërmjetësimit për biznese në... Ama e humbi Kongresin, demokrate humbin Kongresin. Cili Kongres? Po a i që ishte? Jasë, pra, nuk mundë. Ti me ndonë që Grenell ka shpresa për sekretar shteti? Besoj që është favoriti kryesor për sekretar shteti. Ashtë me atë Robert O'Brien, i cili ka qenë kryetor për siguri kombëtare në Trump një, edhe Grenell që ka qenë shefi inteligencave, agjensive inteligente, këta dy në besoj që janë garë për sekretar shteti, besoj që ma favorit është Grenell se O'Brien. Por gjithësësi e do marrë një pozicion të rëndësishëm në administratën Trump? Shef, fotografia e takimit Trump me Vladimir Zelenskin është Grenelli është takim me ta. Dhe më thonë, pika ma nërvalgjike, politikës jashtë me këtë do tjetë Ukrajina, ma urgentja. Dhe më thonë që do të përbollet që ditën e parë, në takim është Grenell me Trumpin edhe me Zelenskin. Kështu që është edhe një mesazh, edhe në një intervjistë që ka thonë në Newsmax Trump full për Grenellin që si favorit, do të spajtona me Grenellin sa i përket preferencave seksuale, sepse për ndryshe... Dhe ishte. Ka dy gjëra interesante para se të kaloj të gjykatës speciale dhe Thaçi. Pak më parë vendosa deklaratat e Berishës dhe Ramës, të dy shumë entuziast për Trumpin. E para, Berisha kuptohet, entuziasmi Berishës vjen nga fakti që sankcionimi ti si non grata që nga administrata Biden. A ka shanse që administrata e Trump ta heqë këtë vendim dhe a mund ndryshojë diçka? Partia Demokratike ka raporte me Partinë Republikane. Administrata Trump ta shikot durët e lira me zhbët çdo gjë që e kanë bëhë administratat e kalume me mbojt çdo gjë që i leverdis këtëre. Po. Dhe më thonë,
në marrëveshje në raportet me botën do ta kenë çosin pick and choose, domethënë çka do të shili Leverdisë mban, po. Çka do të shili Leverdisë të hiqë, edhe pastaj del thotë ne jemi administratorë re. Besoj që nuk kanë kurrë kundër me hiq. Unë bile besoj që edhe Rama s'ka kurrë kundër me Berishën. Po. Domethënë nuk e pengon as Ramën hesja Berishës. Prej listës zezë. Po. Sepse është diçka më e madhe pse Berisha është në listën e zezë. Domethënë listën e sankcionuar. Kështu që besoj që nuk është ndaj edhe në komunikimin që kanë pas më herët, ju tash mos ke shkurtuar me Grenell, kemi diskutuar për Berishën. Po, kanë qenë para se të fitosh ti. Edhe çfarë thoshte Grenell? Po, thotë që është e padrejtë mbajtja Berishës aty. Është e padrejtë. Është e padrejtë mbajtja Berishës listën e zezë. Çe të dimë që është e padrejtë. Në mbajtja e Berishës listën e zezë, sepse nuk është Berisha pe tipave që do duhej me kon listën e zezë rezultatit. I pari në i pari. Domethënë nuk ekziston ajo. Ferzi, është një gjallë interesante për me thonë shumë shkurt. Për fatin ton, e kjo mund të jetë edhe fat i mirë, fat i keq. Po. Donald Trump nuk është ideolog. Domethënë, aty kur thonë është pro-shqiptar, është anti-shqiptar. Trumpi nuk ka kso opinion, domethënë, sepse ai nuk është, domethënë nuk është dogmatik Trumpi. Trumpi nuk ka qendrime pro-ruse, anti-ruse, pro-kineze, anti-kineze. Është kontraktual, është pragmatist. Jo, jo, pragmatist, absolutisht. Po, pra nuk është ta zëm sikur John Bolton edhe ata titant e politikave të mëdhaja. Që vinin nga lufta e ftohtë, nga lufta e tjetër. Ky do ta shej interesin e Amerikës, edhe çësia ti është kush më ndon mua në dua atë. Po, shumë interesante. Vazhdon, çfarë mund ndroi për Berishën? Ka shanse? Nuk e di, un nga ka Trumpi si njeri dhe me prapavit biznesit, ai din me marrë vendime dhe kryetari, një kryetar amerikan e ka të drejtën të bëjë gjëra të tilla. Edhe pse un po them që shumë vështirë është të hyet në kësi procedura. E di, sot e kësaj dite, ka 30 vjetë që e në listën e zezë njerëzit edhe të luftës Macedonisë edhe të Kosovës. Une nuk du të them, por një gjë di që edhe pse Berati e ka mikë Grenellin, Grenell nuk do të prek sekretarin e shtetit. Nuk do bëhet sekretar shtetit. Bill Hagert është një senator i Tennessee i cili është ndoshta më njeriu që influencon më shumë ti në të republikanët. Spaku kështu në analizat e asaj që thonë që kush është njeriu i cili e dëshiron këtë post dhe që insiston në këtë post. Dhe na e dim që senati se sa i fort është kur e shtyn një kandidat. Po nuk po thëmë që mund jetë sakt, ajo që kam informacion, dhe me thonë është kjo. Ndërko, po? Vedëm shkurt, dhe me thonë, Trump kërë kanë pytë për mandatin e portët, unë jëmë pëndu vesh për një gjo. Po. Që si këmë posë gjithë njërës lojale ofër vetës. Po, pa tjetër. Ka po kompromise, ka morë Jeff Sessions, i ka morë nga strukturat e partisë. Ta shtëtëm në kam qëllim njërës lojale mi posë në pozitë në administratë. Sepse gjitha ta që i ka porë pi partisë, si kur ai Kelly që ishte shefis ofit, gjitha ta, ata u qunë, u largunë edhe e goditën Trumpin kërë ndonë. Pa e të godit edhe Ivanka, me gjatë shenara jo ishte e para që ikë. Ja, qëre, dhe të Ivanka poshtë ishte një shkrim New York Timesit, ku është Ivanka? Unë nuk mendoj që Ivanka ka probleme me Trumpin, unë nuk mendoj që Jared ka probleme me Trumpin, bila i thot, në momentin që fiton Trump, në New York Times e jepin intervjuë Jaredi, thot, në momentin që fiton Trump, unë e thot, do të shkoj atje. Dhe më thonë, mirë po, ata e kanë lënë, është Lara që ka morë primatin për me udhëheq, edhe këtë konventin që e ka udhëheq, edhe po, besoj që nuk ka probleme Jaredi me Trump. Ndërkohë që, po që entuziast është Rama, raportet e Ramës me Trump, ndryshon gjë? Rama realisht pas asaj... Se Rama raportet i kështë shumë mira dhe me administratën e Harrisin. Ka dhe me Biden. Rama e ka pas bazën kryesore në New York, të plaku i vjetër. Dhe të Sorosin. Po, në e dinë... Vatër në falë, Harris sa po javëra i fiturën Donald Trump? Ma në fund. Po, edhe? Dhe Soros realisht ka influencuar shumë në Departamentin e Shtetit. Jashtë të Departamentin e Shtetit, influencimi e NGO-ve është i pak në Amerikë, se nuk mundet. Por aty, edhe stafi i Sorosit, i cili ka qenë shtetit departement, sa her ka nëra qeveria demokrate, është këthy dhe ka punuar me edhe administratës dhe projekteve të Sorosit. Tash, si do jetë kjo, nuk e di... Rama, ka lidhje me Trumpin? Natyrisht. Personale? Natyrisht, po. Me Trumpin, apo me familjarët e ti? Po familjarë, me gjithatë, na jemi të gjithë ata cilët ndikohemi nga familja. Dhe, aje ka një... Me cilin ka lidhje, Rama? Në Gjaretin edhe Ivankën ka një... ka
edhe miqësi familjare. Do me thonë, familia Rama dhe familia e Ivankës, Gjereti dhe Ivanka, kanë, po themi, takime për debatuar për çështjet të cilat janë, nuk janë vetëm të biznesit. Ndërkohë që po ka që interes është çështja e investimit të Jared Kushner dhe partnerëve tinë në Shqipëri. Këto e kam tash, nuk e di se tash Trump është në një pozicion i cili është kryetar i Amerikës dhe proceduralisht, kur e merë një pozicion, konflikti intereset me njëherë mund tjetë teme bisedes ose teme e polemikave dhe mund të hapi debate tjere. Nëse nuk është regullu deri me tash, dyshoj që mund të ketë... Për atë, unë të kam parë që ke qenë me Grenellin gjatë verës në bregdetin shqiptar, për kafes karënci, për... Grenelli ka qenë një nga ndërmjetësit për të sjellë investimin e Jared Kushner në Shqipëri. Do ndodhë si investim? Flasim për Sazanin, projektin e Sazanit. Si ma gjitha gjasave do të ndodhë, edhe javlen me u përmen këtë, domethënë Trump nuk është pe politikanëve që kujdeset shumë për vija korrektësisë edhe gjona, domethënë ai bile bën qartë edhe vetë publikisht, nuk e pengojnë sulmet që ju kanë bërë. Kishte shkrime për konflikt interesi e kësaj gjona, ka rrotë diçka po ndodhë. Jo, s'ka gjë. Okej. Pra, ajo do të ndodhë, besoj që... Po fluturoj gjëja shkon Rockefeller Center, ka klasa jemi, po... Besoj që do të rritet interesimi, shumë mirë, domethënë, unë jam absolutisht i kënaqur, sepse që që thashtë edhe në fillim. Po të kështë unë zgjedhje Trumpi, a jep të Rama prapë investimin? Po, ja jep, sigurisht. Ja jep të thë? Dysho. Jo me entuziasmin e njëjtë. Ja, mirë për entuziasmin. Varësisht. Ja, ja, Rama kur është pytje, kur është në pytje zhvillimi i Shqipërisë. Asë me nënë dyja. Dhe të përkonë me fatë për një gjo. Se? Dhe më thonë, një dhëtë me... Dhe të pesha shqiptarve. Po. Shumë mirë që është Shqipëria. Dhe të me te i kalu peshen e servisë. Sepse mësë harrujmë. Që Trumpi ka lidhje shumë të orda në servisë. Ko, dhe më thonë, është prapë për thamë, është kontraktual. Shqyrë që e kemi bregdetin, shqyrë që e kemi Sazonin, shqyrë që e kemi Zvërnesin, shqyrë që e kena që kam i dhonëm i marë. Por roli i Sorosin përgjithsi mas fitores Trump? Ka qenë një përplasje shumë fort me dystyre. Për mu gjaja që më ka qëdit mas shumë ti ever është qysh është Roma mundshme me pas edhe me Sorosin edhe me Trumpin. Në më thonë, kur kjo enigmë... Po si mund t'jesh edhe me Erdoganin, edhe me Sisin, edhe me Viktor Orbanin dhe me Sorosin. Nëse ka dit... Berat, kjo është pragmatizmi një vendin... More, one po po për Romën shumë mirë. One se kam problemin... Se kam problemin asma ta. Po, dy polet, nëse ka polet kunder ta. Janë Sorosi edhe Trumpi. Sorosi u investua që Trumpit mos fiton të zgjedhjet në Amerikë. Me gjithë makinerinë e mundshme. Kamala Harris është njëri Sorosi, dhe më thonë. Është investu me për Sorosi. Sorosi e ka... A zbet roli Sorosit në institucionet amerikane me të fitore? Pra po thamë, është rrenje e rendit liberal demokratik në cilin ka investu më shumë të Sorosi. Dhe më thonë, këtu në mendoj merë fund, sepse janë 4 vjetë Trump, pastaj do të kesh J.D. Vance, pastaj është që ka ndodhë, fërzi? J.D. Vance duket që është kandidati i kandidatit. Nuk pas një dyshim, sepse është zë vendës president, edhe a shkon... Pa tjede, edhe automatizm, po, po, po. Automatizm, shkon për vendë dhe zë merët në i vendim. J.D. Vance, Elon Musk, kë indiani që do tjetë pjesë e kabinetit. Po. Dhe ekipi ri i ka dhonë kom, dhe më thonë, i ka dhonë kom filozofis MAGA, sepse MAGA ka qene që orientu me si koncept. Këta do t'a bojnë ideologi magën, dhe më thonë që kjo ekipi i ri, ku nuk janë republikante vjetër, këta do t'a bojnë magën mu doksi si koncept politik. Kjo është ajo që quhet Trumpizmi, i cili nuk ka lidhje drejt për drejt me politikën e vjetër. Antipodi i Sorosit, është e kundër ta. E ti mendonë që Trumpi po hapë dhe një periud, pra që J.D. Vance-i mund ketë shanse për mbetutje, për vazhduar. U hapë një periud, Fevzi. Shumë rënimi madh është kjo, Fevzi. Rënimi madh i demokratëve. Popullore, i demokratëve. Dy raste që i patëm mune ti, një policit edhe një taksisit. Po u shokuar, dhe njerëzit nga mbrapuar. Janë elementet që i flasin gjithë. Që liberalizmi ka dështuar, që liberalet të cilët kanë qenë afër Kamalës, Bidenit, e kanë tepruar dhe kanë krijuar pasiguri, e presje e përmendin kaosin si element kryesor. Prandaj, edhe pse është në racist Trumpi, a ishte egjiptian, ta unë e votin e këmdo Trumpit. Këtu janë elemente të cilat realisht e ndërtojnë rëfimin pëse Trumpizmi është aq i fortë. Edhe pse shtresat e reja, ose rinia, dhe pleqet që në bashku, që zakonisht nuk ndodhë. Që nuk ndodhë, po, edhe votu sterin dhe... Edhe të vjetër jenë bashku në një pikë për me votu Trumpin. Kjo dhe me thonë është i shgënimi madhë. Në fakt, në qofë se zgjedhja Trumpin 2016 nuk quhet dhe një aksident,
kësaj here një gjë është e sigurt. Nuk është më zgjedhje aksidentale. Trump ka ardhur sepse kërkonte, Amerika kërkonte një figurë që zbatonte një filozofi që ai e nisi që gjatë qeverisjes së tij, por e konsolidoi dhe në vitet e filozofia për gjegjes. Edhe pse jam egjiptian dhe ajo është racist, unë e dua që fëmijët e mi të jenë sigurt dhe ta kenë mos kenë. Sepse ai merr vendime, tha Kamala Harris, nuk merrte asnjë nuk merrte asnjë vendim. Në fakt, për Shqipërinë duket se çështjet nuk ndryshojnë shumë pavarësisht politikës brendshme shqiptare. Në vitin 1992 opozita kundër Berishës, si kishte fituar zgjedhjet, u entuziazmua nga zgjedhja Bill Clintoni duke menduar që republikanët e George Herbert Bush, pra Bushit vjetër, ishin shumë të lidhur me PD-n. Në fakt ishte pikërisht Clintoni që solli për vizitën e parë zyrtare, domethënë shtetërore, Berishën në shtëpinë e Bardh, mori vendimin për Kosovën. Pastaj u entuziazmua kur fitoi Bushi duke menduar që do ndronte diçka pala tjetër. Në fakt Bushi erdhi dhe deklaroi frazën e famshme "Time is now", që do thotë që administratat amerikane nuk i varen më nëse janë të majtë apo të djathtë, nëse janë demokrat apo republikan, raportet me Shqipërinë janë konstante. Por te Kosova ka diçka që luhatet. Pika e parë e Kosovës lidhet me gjykatën speciale dhe gjykimin ndaj Hashim Thaçit, Kadri Veselit, Recep Selimit dhe Jakub Krasniqit dhe të tjerëve që janë sot në Hagë. Berat, më ke thënë, nuk e di sa i qëndron i desë, që Grenell është shprehur që ata janë atje pikërisht sepse donin të bënin një marrëveshje në Amerikë dhe për këtë arsye ata nuk meritojnë të jenë atje. Sa po lexova edhe një gjë, Fox News lajmëroi që Jack Smith po largohet nga DOJ, nga Departamenti i Drejtësisë, gjitha rastet e tij po rrëzohen që i kishte ndaj Donald Trumpit. Është lajmi i fundit tash. Po, po ai largohet me gjykata speciale. Jo, është i larguar nga gjykata speciale. Atje është pilla e tij, domethënë është akt akuza, sepse ai s'është atje, ai kalon ka orë. Jo, po, po domethënë sa është e rëndësishme për Trump dhe për Grenell që legacy, trashëgimia Jack Smith me ushu. Po pra, po akuza ti është gjykata speciale. Po s'është akuza, jo. Domethënë ajo është një hetim. Ajo, ajo është një montazh politik. Domthon, dakord pra, ajo është, ajo ka ai rrëzohet kur akuza ti. Jo, jo, ajo është, janë disa forma si shkon drejt fundit tribunalit special. E para. A ka bullmet Trump ta ndryshojnë? Ka, je i sigurt duke ke informacion apo amendje? Kam informacion 1000% që ka bullmet për ta ndryshuar. Ka bullmet për ta ndryshuar sepse nuk mundet komplet ajo që ka ndodhur në Hog. Edhe pastaj bart jashtë në Amerikë është i njëjta gjë. Domthon, Jack Smith e ka arrestuar Hashim Thaçin. Një vjet para si mu bëha këtë akuza. Një vjet është arrestuar Hashim Thaçi pa pasa këtë akuzë për me parandalu Donald Trumpin. Që të po, që të firmoste marrëveshjet në Rose Garden. Në bar, po. Hear me out, që të dëgjëm. E kanë marrë në aeroport. Po, fakti që atë e morën në avion kër ishte njësër drejt Washington. Këto Grenell, para do kohëm ka thonë, dhe më thonë, kjo është pengese Jack Smithit, sepse u po që është instrument politik Jack Smithi i partiz drejtësi demokratike, kur ai pastaj kaloi prej tribunalit edhe shkoi pas Trumpit atje direkt në departamentin. Është një i kaqjo, do të thon Trump ka dashur të shkojë vizitu Hashën në burg. Është vërtet kjo? 1000%. Është vërtet kjo baton? Le thon drejtë nga racioni për Hashim Thaçin u shkriu në Kosovë dhe në Shqipëri. Ekzekutimi e ka bërë Jack Smith. Na nuk mund ta mohojmë që ka qenë një farë rrëfimi i cili ka qenë aq i zhurmshëm, aq i përditshëm, sa Hashim Thaçi vetëm është dashur të përgatitet një varë akt akuze çfarë e ka bëu Jack Smithi për të lumturuar të gjithë. Na mund të flasim tash mbas një periudhe kaq. Po ka dashur vërtet Trump vizitoi Thaçin në Hagë? Nuk e di, unë nuk komunikoj me Grenellin se nuk më pëlqen si mënyrën rrëfimit, nuk më pëlqen sharlatanizmi i tij, edhe pse më thonë që është i zgjut, por nuk është tip që une e pëlqej për komunikim, edhe mënyrën se si i qasit problemet. Por, a e ka për obligim, për asyus është i pari, i cili e ka lajmëruar sekretarin e drejtësis, në atë ko për ultimin e Zotit Hashim Thaçi, edhe për sekretarin drejtësis për shurjen e gjykatës speciale, ose kthimin e gjykatës speciale në Kosovë, më saktë. Po. Dhe sekretari i drejtësisë pastaj i ka dërguar e kanë për obligim procedurës me dërguar në State Department, dhe State Departmenti realisht përmes Jack Smithit ja ka ngritur akuzën
që ishte një lloj tradhtie për Trump. Ka shanse thaçi që të thaçi dhe të tjerë të se di Verzo duhesh me qenë shumë i fort politikisht, duhesh me qenë Trump e përmbi Trump. Ofuzi. Për ta marrësh atë vendim. Që ta marrësh atë vendim. Nuk e di evropianët janë brenda kësaj. Dëshira më e madhe imja do të ishte që se paku të kthehen gjykimin në Kosovë, që mos ta marrin damken edhe vulën e një ushtrie që ka kryme lufte, tjera që janë pasaj individet që janë regulohen rrugës. Në dëgjo me vëmendje, para se të ishte Jack Smith, prokurori është i shvendimon, po. Cilin e shkarkun demokrat, në momentin kër ai s'ka pranu me ngrit akt akuzë kundër Hashim Thaçit, sepse ka thonë s'kemi fakte për akt akuzë. E kanë sjellë kur ka një gjerat në Polon. Po, domethën shvendimën i cili e ka hetu Thaçin. Po. Ato e kanë shkarku kur ka deklaruar s'kemi fakte për këtë. Edhe e kanë sjellë Jack Smithin, ka thonë, "Ma lejoni musën me fakte dhe pa fakte ngritja këtë akuzën." Çka mundën me bë administrata Trump, sepse prokuroria i takon amerikanëve. Me sjell një prokuror normal aty, i cili të verifikoj faktet. S'kemi bazë dhe we drop the charges. I hedhim poshtë akt akuzën. Po kry procedura. Po mirë dhe se tash nuk dola mu bo politikisht korrekt, sepse është zgjedhë në krytë Amerikës njëri u ma jo politikisht korrekt në botë. E nëse dojmë me konë korrekt me faktet, është me drop charges sepse është politike. Trump dhe Albin Kurti. Albin Kurti nuk i ndihmon as zoti, e lema Trump. Pse? A ju jeni të dy i soj kundër Kurtit? Jo, e nuk e kam, është kryeministri më i keq që ka pas Kosova. As nuk din me ndërtu marrëdhënie, as nuk din me ndërtu politika dhe as nuk din që ti përjetoj politikat si një betejë, por ai është konfliktual me Evropën, konfliktual me Amerikën, konfliktual me demokrat, konfliktual me ku do ta bëj vendin, nuk e di. Do të thonë, kështu nuk bëhet politika. Prandaj është i dëmshëm. Dhe s'kam që i thëmë ati, Trumpi nuk i ndihmon ati, as nuk i jep përparësi. Ai politikisht do të duhej të ishte i vdekur për arsye se i ka bërë dëm Kosovës. Çdo ditë e tij ai ka kaq të tensionuar raportet me Trumpin me administratën se me Trumpin, do të thotë se Fevzo, me thonë që i ka tensionuar, kjo është perandori. Ti mund ta vonosh në proces. Po këta nuk të rihiqen nga ato që bëjnë. Çe po ta tregoj një. Problemi po. Domethënë gjatë kohës kur Kurti është zgjedh në shkurt viti 2021, Richard Grenell ka kërku takim me Kurtin disa herë për mes telefonit, asë njerë se ka hapë telefonin, asë njerë se ka pritë në takim. Në më dhe... Jo, Kurti bërë dhe tiri për të votu Bidenin para 4 vitesh, jo, sa herë nuk u përfshinë. Për fundej gjitha, jo, u zëllë Biden, Grenell ka komuniku me rajonin, në më dhe ka bërë në Shqipëri, në Serbi, gjitha ndej, ka kërku takim me Albin Kurtin, Albin Kurti kur se ja ka hapë telefonin, kur si ju ka përgjigjë në telefon, ka mujtë vishë mi thonë, alo, po, hajde pim ka një kafe, erri. Edhe asë herë, domethënë, e ka ndërprej, domethënë, nuk ka dashur me kam përshtypjen nuk përdor telefonin Kurti. Çu s'përdor? Nuk e përdor. Ja me Dejonin e përdor, po se përdor. Nuk e di, unë sa di unë nuk e përdor telefonin. Ja. Unë s'kam asnjë dëshirë me komuniku me autist. Në kam. Aja për autist nuk po lidhje me atë. Po për Kosovën përgjithësi, sepse Trumpi ka një raport jo të keq me jo të keq po. Jo, po politikës personal. A ka një raport goxhat mirë me Serbinë. Me lobin serb me Serbinë përgjithësi. Jo, bre, unë mendoj qërë, për shembull, Grenelli e ka dekoru Thaçi, para si me dekoru Serbia. Po. Pastaj e ka dekoru Serbia. Po, fushota orkestrume e Kurtit edhe organizatës e ti okulte, me nënvizu faktin që është dekoru pe i Serbis, me injoru faktin që është dekoru pe i Thaçit, me dekoru faktin që ka raportet mira me Rome. Dhe më thonë, ata e ka nënvizu vetëm aspektin negativ, dhe më thonë, të Grenelli. Sepse këta mendoj, jo këta mendoj, se Kurti e din që kjo gjë është, do të thonë instrument politik. Po, e kanë bindur një pjesë qytetarëve që ky është e madhe Amerika me punu për Serbinë. Nëse na dojna me pas secilin amerikan që komunikon me Serbinë, në çeto ngjyra atëherë na kena më uzelu për këtë botës. Kush është Serbia me pas ngrush Trump? Do të thonë se këta kanë gjuhë. Jo, sa ajo nuk padyshim që. Po çe sharoke fezë. Po kush jemi na mjaft diktuk me kënd rrinë. Donald Trump vitin 1999, unë nuk jam fan si Donald Trumpit, nuk e du politikën e Trumpit. Ka qenë favor të bombardimeve. Trupave toksore. A i thëtë, unë nuk po pajtona me klubun. Ka pasë në i rol, ka qënë thjeshti. Ka dhonë intervjist të Larry King dhe thëtë, nuk po pajtona me sulë, në thëtë se... Personajë që qudit që mama, pa asë influencë ka qënë nga njerëzit më publik që dhe bërshurët e mërë. E vërtet, se di kush është... Luam ta këto ishte njeri protagonist në natyra. Po. Njeri protagonist i është zakonshëm. Kërë ka mandatin
dhe nuk konkuron për mandatin e tjetër. Vendimet e tij do të jenë historike. Nuk ka lidhje me vendimet të cilat do të jenë ditur. Çfarë ishte Zelenski para se më kon presidenti i Ukrainës? Jo, më patjetër. Atëherë ne kemi qenë rreth 1 orë gjysmë në transferdim. Tani do të kalojmë sportet e dyta publicitare në pjesën e tretë, një portret i Donald Trumpit, përgatitur nga gazetaria Elida Marvataj, një portret i një personazhi shumë interesant, do të thënë me shumë kontravers, po i personazh publik shumë më herët se sa të bëj kandidat për president i SBA-s. Nesër do të vijojmë të merremi rreth 30-35 minuta me zgjedhjet amerikane, drejt për drejt nga New Yorku dhe më pas do të kemi një prej intervistave më të bukura, më interesante dhe patyshim më historike që un kam pasur në jetën time. Monsignor Vincenzo Paglia, ish drejtues i Sant'Egidius, komunitetit Sant'Egidius, sot një nga pozicionet më të rëndësishme në Vatikan, njeriu i cili mori rrugovën nga pengu i nga robria Miloševićit dhe çoi në Rom. Njeriu që negocioi marrëveshjen e arsimit në Kosovë. Njeriu i pari i Vatikanit që hyri në Tiranë, takoi Ramizalin dhe bindi atë të lejonte besimin fetar dhe të hapte kuvendet katolike. Prifti i parë që shkelin Shqipërinë komuniste. Njëkohësisht, njeriu që organizoi takimin më të famshëm të fundit viteve 80, atë midis Papa John Paul II dhe Gorbachevit. Njeriu që çoi sekretarin e parë të Bashkimit Sovjetik në Vatikan, rrëfen për herë të parë në Shqip dhe këtu kemi edhe një teknik të jashtëzakonshme se kemi përdorur inteligjencën artificiale për të riprodhuar zërin e tij pas përkthimit se intervista është në italisht. Të parë në intervistë ku rrëfen me një kujtes të jashtëzakonshme, jo rastisht, ai është një prej njerëzve më të rëndësishëm të globit dhe jo rastisht, ai ka dhënë një rrëfim magnitës që do ta ndiqni nesër. Spotet publicitare, portreti i Trump, nesër vazhdojmë me Monsignor Vincenzo Paglia.